Per menda, dhe me thonë, ne jemi të bindur që lëvizja vetëvendosje jo vetëm që do tjetë fitusi zgjedhjeve, por do t'jemi dukshëm për para të tjerve, do t'kemi një shumicë të konsoliduar dhe në situatën e të cilën jemi, preferenca tona ose ashtu them mundësi të cilat ne i kemi para vetës janë bashkëpunimi eventual me zonjën Osmani. Po. Për çdo bashkëpunim tjetër, me cilin do nga subjektet... Për gjitha subjektet tjera politike për pas figurën së zonjës Osmani? Subjektet të cilat kanë qeverisur, nuk i kemi diskutuar asnjëherë dhe unë nuk besoj që kemi nevojë për ta diskutuar. Sepse koalicionet në të kaluarën një mbërë, sepse subjektet kanë dashur me çdo kusht të jenë në pushtet, kanë qenë të gatshëm të bashkëpunojnë siç ka qenë rasti i LDK-s e PDK-s, ata vazhdimisht kanë deklaruar para zgjedhjeve të kaluara që nuk do të bashkëpunojnë edhe nuk do të qeverisin bashkë dhe prapë janë bërë bashkë. Njëjtë LDK-ja preferoi të rrëzojë lëvizjen vetëvendosje për të shkuar në bashkëpunim me AK-n, me Nismen, Makërën e me të tjerët, pra ish partite panit për cilat kishtë të thënë që kanë keqeverisur. Dhe në anën tjetër edhe PDK-ja ndonë se në këtë pjesën e 6 muajt e fundit ishin në opozit, në fakt ata kanë qenë një pseudo opozit, sepse ka qenë absurde, kanë qenë opozit, s'kanë dhënë asë njëherë në nënshkrimet të cilat ne i kemi kërkuar në mocion, për t'inicuar mocionin për zimin e qeverisë hoti, kanë bështetur në ligja